Përshëndetje të dashur nxënës. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të bëjmë ushtrime rreth njësisë mësimore, shumëzimi me faktorin 6 dhe 7. Ju lutem që secili nga ju t'i hapni librat në faqe 57 dhe të më përcjellni me vëmendje. Të njësojmë dhe të plotësojmë. 3 herë 6 është barabart me 18. Mirë po, 6 herë sa është e barabart me 36? 6 herë 6 është e barabart me 36. 6 herë sa bën 60? Shohim se 6 herë 10 është e barabart me 60. 6 herë sa bën 24? Pra 6 herë 4 është e barabart me 24. 6 herë sa bën 42? 6 herë 7. Dhe në fund fare, kemi 6 herë sa bën 30? Pra 6 herë 5 është e barabart me 30. Le të shohim edhe shumëzimin me faktorin 7. 7 herë 7 është e barabart me 49. Edhe këtu po shohim që faktori i parë po mungon. 7 herë sa bën 56? 7 herë 8 pra bën 56. Më pas kemi 7 herë 5 që është e barabart me 35. 7 herë sa bën 63? 7 herë 9 pra bën 63. Edhe në këtë rast, na mungon faktori i parë. Ndërsa faktori shumëzues është numri 7. 7 herë sa bën 70? 7 herë 10 pra bën 70. Dhe në fund kemi 7 herë 4 që është e barabart me 28. Problemet të shprehura me fjalë. Njësojmë prodhimin e numrit më të madh një shifror me numrin 7. Numri më i madh një shifror është numri 9. Pra, 9 herë 7. Detyrën me fjalë e paraqesim me numra. Pra, 9 herë 7 është e barabart me 63. Le ta lexojmë së bashku kërkesën e dytë. Endrita është për 6 herë më e vjetër se vëllai i saj. Sa vjet ka Endrita nëse vëllai i saj ka 3 vjet? Le të njësojmë pra. 3 herë 6 është e barabart me 18. Pra Endrita ka 18 vjet. Nëse në një pako ka 5 lëngje qershie, sa lëngje ka në 6 pako dhe sa në 7 pako? 6 herë 5 lëngje qershie bën 30. Dhe 7 herë 5 pako apo lëngje qershie është e barabart me 35. Pra në 6 pako ka 30 lëngje, kurse në 7 pako ka 35 lëngje. Të njësojmë së bashku. Duhet të kujtojmë një rregull të kjo detyrë. Së pari, duhet kryer veprimin e shumëzimit, pastaj veprimet tjera. Në këtë rast, kemi veprimin e zbritjes. 7 herë 2 bën 14. Minus 9 është barabart me ndryshimin 5. 7 herë 4 plus 9. 7 herë 4 bën 28. Plus 9 është barabart me 37. 7 herë 5 minus 7. 7 herë 5 bën 35. Minus 7 është barabart me 28. 6 herë 4 bën 24. Minus 8 është barabart me 16. 6 herë 7 minus 8. 6 herë 7 bën 42. Minus 8 bën 34. 6 herë 8, minus 8,
68 bëjnë 48, minus 8 është barabart me 40. Le të plotësojmë tabelat. X-i do të mbaj numrat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ndërsa formula e paraqitur është 6 her x minus 5, që në vend të x-it ne do të zëvendësojmë me numrat të cilët janë në pjesën e parë të paraqitur në tabelë. Pra, 6 her 1 minus 5. 6 her 1, 6 minus 5 është barabart me 1. 6 her 2 minus 5 është barabart me 7. 6 her 3 minus 5 është barabart me 13. 6 her 4 minus 5 është barabart me vlerën 19. 6 her 5 minus 5 bën 25, sepse 6 her 5 bën 30, minus 5 është barabart me 25. 6 her x, në këtë rast x-i do të bëj vlerën 6, që i bie të shumëzojmë 6 her 6 minus 5. 6 her 6 bën 36, minus 5 është barabart me 31. Edhe në tabelën tjetër do të shkojmë në të njëjtën formë, ku x-i do të mbaj vlerat nga 1 deri tek numri 6, dhe ku e kemi x, nuk do të shumëzojmë me x, po do të shumëzojmë me numrat të cilët janë të vendosur në pjesën e parë të tabelës. Pra 7 her 1, 7, plus 3, 10. 7 her 2, 14, plus 3, 17. 7 her 3, 21, plus 3, bën 24. Pastaj kemi 7 her 4, plus 3, që bën 31. 7 her 5, 35, plus 3, bën 38. Dhe në fund kemi 7 her 6, plus 3, që jep vlerën 45, sepse 7 her 6, bën 42, plus 3, është barabart me 45. Nxënës të dashur, kjo ishte gjithasa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takufshim për sëri bashkë.